Shë të bobe! Hik, bre, dhe qatë je hik mu. Oj, që mu s'ma prish natën të hik mu. Hik mu, hik mu, hik mu. Mu s'ma prish natën, hik. Mëse bez dis. Oj, nëse përte pëse e aflo është i krabet martume me fëmijë. Që ti ba, këtulli, këtulli, këtulli. Mire kaj, pëse e aflo është? Pëse e aflo është krabet martume me fëmijë? Kaj, sa këtë të të kohë e ditë të kohë? E mi e dhe. Gjelozë ti? Po, të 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 Kujdes, beqika jam, të thëmë. Mas me mi, mas u kapë se Zotë jam t'i madhë. Zotë jam t'i madhë. Se i qikdo, në mje, për Zotë. Okleja! Për Zotë i qikdo. Aki kujdes! Se ti si nga të mamë. Ta ti do kështë me... Nëse nga të mamë. Nëse nga të mamë. Kushe që morëm të bidoni me më. Në ndezëm të dy një kosish, për kema nësë kur fletë dy një kosish. Lapa i lapu, për dy një kosish, la. Pa i e ka helëm fare, vle. Vete kjo për domë të kushe. Futu futi të ashtu se. Kundra gazge. Ja fut kam. Po jo në të dy një kosishtë e mërë. Pa i e ka helëm, them. Levisi ka qërë buzë, së përqysh do të e vërshëm. Shkërë të prane? Po ke pra buzë? Po kurë në ftorë, jam ftorë. Nuk qërë do të i qaj buzë, të vërshëm. Ma dha tani, ma aty kushe tani. Njeri do të hajde i fundës dhe kush nuk i dhjet. Sa? Do dalë i qift. Qa? Albios, kur dhe këtë dalim qip, sa më shef mundi, Albios? O, da jo! Da jo! Qa thot kjo dhe? Se këtë tensionin, Albios, mirë? Qa thot kjo dhe? Top, a? Qa po thot kjo dhe? Nga i gjeti, po da i nga gjeti. Sa të erdi baba të ullë dhe ti, Albios, tensionin? E, o si e mbane do në shumë? Jo, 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 dramatizim 100%. Parmë. Vi vasis. Nuk më thjesht ato se. Je të hart baba. Op. Je të çel. Edhe ti je vetë ndër pasu. Una ke po vetë ti arrit. Po bravo, pse vetë kota. Ti s'i ha mua. Rri vetë vetë. Po pra. Ka njerëz vendosa kjo po kjo fella është shehtin e vet. Ah. Po pra, po. A e ka për ti të gjë. Marrë me stresu, me stresu më shehtin. E vërtetë. Edhe pa qenë se kam aty më. Jo, do të pa votën. Po se bravo ti. Unë si tani që ata mund kop këtu. Levis, ishin pas shqetsuar, se kanë dalë të asmetim atë ku më lërit më borë, edhe më thanë, edhe një herë me lënë shtëpinë. Se dy herë ta ke eskalu, ta tretë dha eskalove, ta dhe shtëpinë. Hajde me momi, ndolin jashtë. Ata aktrim që i bonit e normali që i bonit gjithë me zemë. Kushe? Jo, e, aktrim, sune, ullë tensionin. Jo, mu kanë gritë o zëpërinë. Po mama ti o ti ishte gjallë. Një sekundë, ishte lartë, ishte lartë, për zotën po. Tensionë, e ka pas nojë. E ka pas nojë.